Këtë të mërkur, Inspektoriatë i Komtar i Mbrojtjes të Territorit ka zbërkuar në zonën e freskot në krye qytet, aty ku prite që të shemë disa ndërtesa, shkak se preken nga projekti unazës të madhe. Një nga familjet e prekura nga projekti është familja Kolegji. Ata pretendojnë se pronën e ka blerë në vitin 1994 dhe e kam fituar këtë pronë me vendim gjykate dhe se pas fitimit të pronës me gjyqë janë në proces legalizimi. Avokate i familjes ka apeluar vendimin e i këmëtës për shembje në banesave dhe kërkojnë që të mos njës shembje e ndërtesave pa vendim gjukate. Kemi tre vendimi gjukatas që e vërdetojnë që ne këtë prone kemi vlerë dhe, dhe gjatë sa që ne mund pëndoheshim të bënim registrimin e pronës dhe jemi enden proces me ashëkën për registrimin e kësaj prone për të qëtifikuar si, si pronë. Nuk kemi me marë koma enden një, një përgjitë përfitimtare pozitive apo negative ne kemi i kemi depozituar të gjitha dokumentat që që kanë kërkuar sk dhe jemi em edhe në proces. Na lajmëruan para 2 vjetësh me skres që të prishësh për për arsye të të unazës së madhe të Tiranës. Ne kërkuam të dësh problemi të një fëtë që të qëtëfikohet që, që pronë të dëshë problemi. Familia Kolla e Gji bën apel shtetit që banesat të mos shemben pa folur drejtësia. Na jep një ko që gjukata të thot kemi apo s'kemi të drejtë, vetëm kaq. Kjo është që kërkojmë, të flasë drejtësia. Dhe, dhe nëse drejtësia thotë që vendimi është i rregullt dhe duhet zbatuar, atëherë ne nuk resident, do bëjmë asnjë incident, do çojmë dhe ikim vetë dhe do ndjekim rrugën gjyqësore.